Presidenti Bielorus Aleksandr Lukashenko druan se ai mund të helmohet në një tentativë të Rusisë për të marrë kontrollin e vendit dhe pas vdekjes misterioze të kolegut të tij. Ministri i Jashtëm i Bielorusisë Vladimir Makei, 64 vjeç, vdiq pa pritur pak para një takimi të rëndësishëm me Rusinë, pasi më herët kishte deklaruar se vendi i tij nuk do të lejonte trupat e Putinit që ta përdornin atë si pikë kalimi për të sulmuar Ukrainën. Moska thuaj se ishte zemruar me Lukashenkon dhe Makein, pasi ata bllokuan ushtrinë bieloruse që të hynte në luftë në Ukrainë. Dhe Makei u konfirmua i vdekur javën e kaluar pak ditë para takimit me homologun e tij Sergei Lavrov. Raportet sugjeruan se ai vdiq nga një infarkt, por armiku i Putinit në azil Leonid Nevzlin thotë se Makei vdiq si rezultat i helmimit me një substancë të fabrikuar në një laborator special të FSB-s. Ai madje citoi për këtë burime të afërta me shërbimet speciale ruse. Nevzlin tha se teoria e helmimit mbështetej edhe nga fakti se Makei ishte në shëndet të mirë, kishte një jetë aktive e madje po bënte edhe plane për të ardhmen. Por ai nënvizon se vdekja e ministrit të jashtëm i ka futur tani frikën në palc Lukashenkos, që konsiderohet edhe si marioneta e Putinit, e që tani druan për jetën e tij. Lukashenko raportohet se po zëvendëson kuzhinierët dhe shërbyesit e tij, pasi ka frikë se do të helmohet nga Moska. Vetëm pak ditë më parë, Instituti Robert Lansing për kërcënimet globale dhe studimet demokratike publikoi një raport sipas të cilit ekzistonte një komplot i gatuar në Kremlin, sipas të cilit do të realizohej një skenar që përfshinte përpjekjen për vrasje të presidentit bielorus Aleksandr Lukashenko ose diçka të ngjashme me qëllim që ai të friksohej dhe të urdhëronte trupat e tij të angazhohen në mënyrë direkte në luftën në Ukrainë. Ekziston ndërkohë edhe frika se Putin mund të tentojë të vendosë armë bërthamore në Bielorusi, në tentativë për të çuar konfliktin në një tjetër nivel.